Shtina e pranverës është periudha e të mbjellave të kulturave bujësore për fermerët. Ndaj specialistët drejtorisë së bujqësisë në Elbasan kanë nisur programet orientuese mbi farat, terrenet e favorshme për mbjellje, si edhe për skemën e subvencioneve, për të cilën u apelon fermerëve të mos humbin mundësinë e aplikimit. Drejtori bujqësisë Spiro Hunçi thekson se po insistohet që fermerët të orientohen vetëm tek farat e certifikuara. Ka patur një trend të jashtëzakonshëm drejt kulturës së ullirit. Për vetë vetit ushqimore dhe vret ushqimore që praqet kjo kultur, por gjithashtu një përhapje dhe një zhvillim të madh kanë marrë edhe serat. Kjo pigrumullimi ka një kapacitet e cila ambulon të gjitha nevojat e zonës, në mënyrë që fermerët jenë të lehtësuar për gjetjen e tregut. Në Elbasan në total janë rreth 5036 hektar tokë bujësore, që shfrytëzohet nga fermerët, ndërsa në Pemtari 17 hektar të mbjellave.